Nga krijimtaria e shkrimtarit, Guy de Maupassant, do të dëgjoni tregimin Horla, përkthyer nga Violeta Volumi. 8 maj, çfarë dite e mrekullueshme. Sot e kam kaluar gjithë ditën i shtrirë në barin para shtëpisë sime, poshtë një peme gjigande bananeje që e mbulon të gjithë shtëpinë me hijen e saj. E dua këtë vend dhe dua të jetoj këtu. Sepse këtu i kam rënjët, këto rënjë të thella, por edhe të brishta, që e lidhin njeriun me tokën ku kanë lindur e vdekur stërgjyshërit e tij, që e lidhin me ushqimin e mendimet, me zakonet, me fjalët e urta, me dialektin, me erërat e tokës, të fshatit, edhe të vet ajrit. E dua shtëpin në të cilën kam lindur. Nga dritaret, shoh senën që rjedh pran kopshtit tim, pas rrugës, e të duket si kur do të hyj brenda në shtëpi. Senën e madhe e të gjerë, që shkon nga rueni deri në haver, e mbushur me anijet që lundrojnë atë. Në të majt, atje poshtë, shtrihet rueni, qyteti me pullazet kaltër, në një numër të madhë këmbanoresh gotike. Janë të panumërta. Delikate apo të trasha, që dominohen nga gulja për i bronzi e katedrales, e plot këmbana që tingëllojnë në ajrin e kaltër të mëngjesëve të bukura, duke përcjellë deri tek unë tingullin e largët e të ëmbël të metalit, këngët e tyre për i bronzi, që puhia mi përcjellë herë të fort e herë të dobët, që herë më zgjojnë e herë më vënë gjumë. Sa i bukur ishte mëngjesi. Aty nga 11-ta, një karvan i gjatë anijesh, të tërhequra nga një rimorkjator i madh e që gulçonte nga lodhja duke nxjerr tym të dendur, kaloi përpara kangjellave të mia. Pas dy anijesh me vela angleze, flamuri i kuq i të cilave valvitej kundrejt qiellit, kaloi një tre direksh madhështor brazilian, kreti bardh që shkërqente ndriste. E përshëndeta, nuk e di përse, aq shumë u kënaqa kur e bash. 12 maj, ka disa dit që jam si me ethe, dhe ndjehemi sëmur, ose më mirë ndjehemi trishtuar. Pre nga vin ato ndikime misterioze që kthejnë në likështim, humorin e mirë dhe paqen, në ankth. Duket sikur ajri pa dukshëm, është imbushur plot me forcat pa njohura, praninet të cilave e ndjejmë. Zgjohen plot gëzim, me dëshiren për t'ja marrë këngës që heret në mëngjes. Përse? Kur zbres në breg të lumit, pas një shëtitje të shkurtër, filloj të ndjehemi pikluar, si të me priste në një fatkeqësi në shtëpi. Përse? Është mbase një dridhur nga të ftohtit, duke prekur lëkurën time që mi ka tronditur nervat dhe rësuar shpirtin? Mos është forma e rejve, apo ngjyra e ditës, apo ngjyra e gjerave që, duke depërtuar në sy, ka arritur të trondis edhe mendimet e mia? Mbase gjithë shka na mbështjell, ajo që shohim pa e shikuar, ajo që cekim pa e njohur, ajo që prekim pa e perceptuar, gjithë shka në të cilën përplasemi pa e dalluar, ka tek ne në organet tona e në përmjet tyre në mendimet tona, në zemrën ton, efektet me njëhershme, të habitshme e të pashpjegueshme. Sa i thellë që është misteri spadukshmes. Nuk mund ta hetoj me shqisa tona të mira, me sytë tanë që nuk arrin të dalojnë as gjërat shumë të vogla, e as gjërat shumë të mëdha, as shumë afër dhe as shumë largë, as banorët e një ylli, edhe as grimcat që përbëjnë pikën e ujit. Me veshët tonë që na ngatrojnë se na përcjellin vibracionet ajrit si tinguj. Janë zanat që bëjmë mrekullinë e shndrimit të zhurmave në tinguj melodios, që transformojnë në këngë lëvizjen e shurdhër të natyrës
מנוהת ינטון, מתדוב צעיו ניצני. מצ'יו אריטון, שמזור ארין תודלוי מושה נניברה. אה, סיכורת קישן, אלה אורגנת עתיר, שתנאי כפני נת מירה, מרקולית עתירה. סג'ר עתוריה, דות מונטוס בולונים, רפנש. גשת מביאת מי, ימת ורטטי סמור, אפרה, אישה אשמיר דרינו מוי מפר. כם איזה? איזה רנצ'סה, תדריגורה שמבין תבואי טרופין ושפירטין. Vazhdimisht kam ndjesinë të mërshme të një rreziku që më pret. Frikën e një fatkeqësie që po vjen, apo të vdekjes që po më afrohet, një parandjenjë që po sulmohem nga një e keqe e panjohur e që po më lind në gjakën e shpirt. 18 maj. U konsultova me një mjek, sepse nuk arrija të flija. Më tha se e kam pulsin të shpejt, bebzat e zmëlluara, nervat të eksituara, por asgjë alarmante. Duhet të bëj dush sa më shpesh edhe të pi bromur potasi. 25 maj, asnjë ndryshim. Gjendja ime është me të vërtetë e çuditshme. Kur afrohet mbrëmja, më pushton një shqetësim i pashpjegueshëm, si të fshihte nata një kërcënim të lahtarshëm. Ha shpejt, pastaj mundohem të lexoj diçka. Por nuk arriti kuptoj fjalet, me zi i daloj germat. Filloj të shëtis, gjëre gjatë në salon, në presion në një frike të turbullt e të parezistueshme, frikës e gjumit dhe frikës e shtratit. Ngjitem në dhomën time rreth orës 10. Me të hyrë, e mbyll derën dy herë me çelës edhe vë edhe llozin. Nga se të kem frikë? Më përpara nuk isha frikë. Hap raftet, shikoj poshtë krevatit, vëvesh, dëgjoj. Po çfarë? Është e çuditshme, se si një gjendje lodhje, edopsie, mbase thjesht një çarregullim i qarkullimit të gjakut, apo irritimi një nervi, apo çarregullimi i tretjes, një çarregullim i vogël në funksionimin e makinës sonë të gjallë, të mund të transformoj njeriu më gazmor, në një melankolik, edhe trimin më të marë në një buracak. Pastaj shtrihem edhe pres të më vi gjumi, si të ishte gjelati. E pres me të merin e ardhjes e ti, zemra më refort. Këmbët më dridhen dhe trupi me përpëlitet në të nxehtin e qarqafeve, derisa bie si vdeku në gjumi, si të bia në një pus me uj. Unë nuk e ndjej të më vi gjumi si dikur. Kështu fle për 2-3 orë, pastaj si në andër, biles në një makth më shtrëngon. E kuptoj se jam në shtrate se po flija, e ndjej edhe jam kreti ndërgjeshëm se dikush më afërohet, më shikon, më prek. Ti mbi shtatin tim, ullet në gjynë në gjoksin tim, më kap në gryke më shtërëngon me të gjithë forcen për të më marrë shpirti. Unë përpëlite, i lidhur nga jo pafuqi që na paralizon në andra, dua të bërtas nuk munden, dua të lëviz nuk munden, edhe përpiqem me sforco të jashtëzakonshme, duke dihatur të çlirohem, të rrotullohem, të shtyjat qenje që po më mbyt, por nuk munde. Pastaj, papritur zgjohem i tronditur, imbuluar me djersë. Ndes një qiri e jam vetëm. Pas kësaj krize që me përsëritet gjdo nat, më në fund fle, i qetë, deri në të zbardhur. Dy qershor, gjendja ime është rënduar. Po çfarë të kem vallë? Bromuri nuk më bën asnjë efekt, as edhe banjët. Dje nga pasditja për ta lodhur trupin, që është vetë kaq i lodhur, shkova të bëj një xhiro në pyllin e Rumerit. Dikur mendoja se ajri freskët, i lehtë dhe i ëmbël,
imbushur me erërat e barit e të gjethëve, më derte në vena gjaktëri. Hyra një shtek të madh gjuetie, pastaj u solla nga labui, në për një shtek të ngusht në mes të dy reshtave, shumë të lartë pemësh, që krijonin një tavan të gjelbër, të dendur, thuaj se të zi, mes qiellit dhe meje. Për një herësh, më kapë një palë të dridhura, jo të dridhura nga të ftohtit, por të dridhura ankthi. Shpejtova hapin, me shqetësimin se isha i vetëm në pyll, i friksuar pas një arsye, marrëzisht nga vetmia e thellë. Për një herësh, më duk se po më ndiqnin, se dikush ishte pas meje aq afër sa mund të më prekte. U ktheva për një herësh. Isha vetëm. Pas meje pash vetëm shtegun e gjerë të thellë, bosh, që zgjatej deri kuzinë të syri, identik, friksues. Mbylla sytë. Përse? Dhe fillova të rrotullohem mbi gjerat në thembër si një piruet. Isha gati duke u rrëzuar. Hapa sytë sërish. Pemët valzonin. Toka lëkundej, më deshte ulesha. Pastaj, nuk dija në kisha ardhur. Ide e çmendur, e çmendur, ide e çmendur, nuk dija më asgjë. U drejtova nga ana djathtë e imja dhe u gjenda tek shtegu që më kishuar në mes të pyllit. Tre qershor, nata qetë mershme. Do të iki që këtu, për ndonjë javë. Pa dyshim që një udhëtim do të më bënte të ndjesha shëndoshemi. Dy korik, jam këthyër i shëruar. A ti bëra një ekskursion shumë tërheqës. Vizitova Mose Michel, që nuk e kisha parë. Qfar pamje kur arina tjena vranç në të ngrysur. Ndërtesa ndodhet në majën e një kodre, pasi kalon lurishtet në skaj të qytetit. Lëshova një thirrje habije, një fushë pa fund shtrihej para meje. Deri ku arrinte syri, mes dy brigjesh të gjërë që humbasi në mjegulli, e në mes të kësaj fushë të verë, në një qiell të artë e plot dritë, ngrihej i errët e i thikt, një mal i çuditshëm në mes të rarës. Sa po kishte përënduar dielli, e në horizontin akoma të përflakur, vizatori profili kësaj të përpjete, që çon në majtë një monumenti fantastik. Në mëngjes, unisa drejt saj. Deti ishte në zbatic, si mbrëmje në shkuar, edhe shihja të lartësohej për para meje në çdo hap që i afrohesha, abacia mahnitëse. Pas disa orësh ecje, arrita bllokun e stërman prej gurësh që mban qytetin e vogël të zotëruar nga kisha e madhe. U futa në përrugica të ngushta e të pjerta, edhe hyra në banesën gotike më të admirushme, ndërtuar për Zotin në tokë, e madhe sa një qytet, plot sallat të ulta të shtypura nga kupolat e galerive të larta që mbahen nga kolona të brishta. Hyra në atë gjevahir prej graniti, të punuar si dantel, mbuluar me kulla, gulje të zhdërvjellta, ku ngjiten shkallë spirale, e që nxjerrin në qiellin blu të ditës, e në qiellin e zi të natës, kokat e tyre të çuditshme, të mbushura me kimera, me djaj, me kafsh fantastike, me lule monstruoze, të lidhura njëra me tjetrën nga harqe delikate të punuara bukur. Kur arrita në maj, i thash murgut që më shoqëronte. Atë, sa mirë duhet të jeni këtu. A i u përgjigj. Frym shumë erë, zotëri. Dhe e filluam të flisnim ndërkohë që shikonim detin që lëpin të rërën edhe mbulonte me një koracë çeliku. Kështu, murgu më tërgoj disa histori, ato histori të vjetra, legjenda edhe përsëri legjenda. Njëra prej tyre më bëri veçanërisht për shtypje. Vendasit
edhe atot malit, ngulin këmbë që natën dëgjohen zëra në rërë. Dëgjohen blegrimat e dy dhenve, njëri me një zë shumë të fort e tjetëri me zë të dobët. Ata që nuk besojnë, thonë se janë zërat pulbardhave të detit që njësojnë nga njëherë me blegrima dhe nga njëherë me ankime njërzish, por peshkatare që kthehen në shtëpi edhe më vonë, betohen se kanë takuar në mes të dunave, mes dy baticave, një pastor plak, me kokën të mbështjellë me mantel, ndaj nuk dallohet mirë që drejton një dash me fytyrë njeriu dhe një dhi me fytyrë gruaje, që të dy, me flok të gjatë e të bardhë, e që flasin pa pushim, duke u ankuar në një gjuhë të pakuptueshme, e pastaj heshtin e blegërojnë me gjithë fuqi. E pyeta Morgo: "Ju i besoni?" Ai murmuriti: "Nuk e di." Vazhdova: "Po të ekzistonin qenie të tjera mbi tokë, përse vallë nuk i kemi njohur ato prej kohësh? Përse ju nuk i keni parë kurrë?" "Përse nuk i kam parë kurrë as unë?" Ai u përgjigj: "A nuk është e vërtet se ne shohim vetëm një të 100.000-ën pjesë të asaj që ekziston? Ja, për shembull, era, që është forca më e madhe e natyrës, që i bën të rëzohen njerëzit, të bien ndërtesat, të çrënjosen pemët, që ngre male me ujë në det, që thërmon shkëmbenjt, që përplas pas shkëmbenjve anije të mëdha, era që vret, era që fshikullin, era që fërshëllen, era që gjëmon. A e keni parë vallë? A mundeni ta shihni? E megjithatë, ekziston." Heshta përballë një arsyetimi aq të thjeshtë. Ky njeri ishte shumë i urtë, por mbase edhe shumë budala. "Nuk mund ta pohoja me siguri," edhe heshta. Atë që po më thonte, e kisha menduar edhe më parë, edhe shpesh biles. "Tre korik, kam fjetur keq. Me siguri këtu ka një diçka që nuk shkon, sepse karocirim vuan nga të njëjtat simptoma si kurse edhe unë. Dje kur po ktheheshim në shtëpi, vurare se kishte një zbehtësi të veçantë." E pyeta: "Çfarë keni, Jean?" "Nuk arrit të flej, zotëri. Netët e mia po mi han ditët e mia. Kjo që kur u nisët ju, zotëri, këtë shans pata." "Kurse shërbëtorët e tjerë ishin mirë, po unë kam frikë se do më zënë përsëri krizat." "Katër korrik. Sigurisht që më zunë. Ankthet e mia të vjetra janë kthyer. Sonte dëgjova dikë që u përkull mbi mua dhe me gojën mbi timen ma pinte jetën time nga buzët e mia. Po e thiste në grykën time, si që bën një shushunj. Pastaj unë ngriti ngopur e unë u zgjova aq i lodhur e i drobitur, i shkatoruar, i azgjësuar, sa nuk lëvizja dot nga vendi. Po do vazhdoj kështu, do të nisem edhe një herë me siguri. Pes korrik. Mos kam humbur arsyen. Ajo që ndodhi natën e shkuar është aq e çuditshme, sa koka me trolloset kur e mendoj. Sikur se bëj çdo natë, e kisha mbyllur derën me çelës. E me që kisha etje, piva gjysëm gotë ujë dhe vurare se broka ishte e mbushur plot, deri tek tapa e kristalit. U shtriva të flija me njëherë dhe arash në një nga ato ëndrat e të mërshme, nga e cila u qlirova pas dy orësh në një emocion edhe më i lahtarshëm. "Mendoni një njeri që e ka zënë gjumi, që e vrasin, dhe zgjohet me një thik të ngulur në mushkëri, që rënkon i mbuluar në gjak, që nuk mund të marrë frymë, që është duke vdekur e nuk arrin ta kuptoj. Ja,
Kështu është. Pasi erdhëm në fund në vete, pata përsëri etje. Ndeza qirjun edhe u drejtova nga tavolina ku ishte broka e ujit. E ngrita dhe e përkula gotën. Asnjë pik ujë. Ishte bosh. Ishte krejt bosh. Në fillim nuk pe kuptoja, pastaj për një herësh ndjeva një emocion aq të fort sa më deshte ulesha që të mos rrezohesha. Pastaj kërceva për një herësh e vështrova rreth rrotull. Ula përsëri i humbur nga habia dhe frika për para kristalit të tij dukshëm. Ja kisha ngulur syt duke u përpjekur ta zbuloj arsyen. Duart më dridheshin. Dikush e kishte pirë ujin. Kush? Un, pa dyshim. Vetëm un mund kisha qenë. Mos vallë isha somnambul e nuk e dija, edhe jetoja atë jetë të dyfishte misterioze që të bënd të duken dy njerëz të ndryshëm brenda vetes son, apo që një qenje huaj, e pa njohur dhe e pa dukshme, të gjallëroi her pas here shpirtin ton të mpirë, që i bindet ati tjetërit si vetes son, apo më shumë se vetes son? Ah, e kush mund ta kuptoj ankthin tim të tmerrshëm? Kush mund t'i kuptoj emocionet e një njeriu me shpirt shëndosh, të zgjuar, krejt të ndërgjeqshëm, që shikoni të meruar përmes xhamit të një broke, ujin që është zhdukur ndërsa a i flinte. Edhe ne një kështu deri në mëngjes, pa guxuar të shtrihem për sëri në shtrat. 6 korrik. Po çmende. Dikush sonte ka pirë ujin nga broka ime. Apo unë vete kam pirë. Po, vërtet të kem qenë unë. Kush do t'jetë vallë? Kush? O, Zot, po çmendem, kush mund të më shpëtoj? 10 korrik. Eksperimentet që bëra më lanë pa fjalë. Sigurisht duhet të jem çmendur. Por me gjitha të, i bëra. Me 6 korrik, para se të bia të flia, vendosa mbi tavolin verë, qumësht, bukë dhe luleshtrydhe. Dikush ka pirë, unë kam pirë të gjithë ujin dhe pak qumësht. Nuk është prekur as vera dhe as luleshtrydhet. Më 7 korrik përsërita të njëjtin eksperiment dhe rezultati ishte i njëjti. Më 8 korrik eliminova ujin dhe qumshtin. Nuk është prekur as vera edhe as luleshtrydhet. Edhe me 9 korrik më në fund, vura përsëri mbi tavolinë vetëm ujë dhe qumësht, duke u kujdesur ti mbështjellja brokat me një copë të bardhë edhe i lidha tapat e enve me spango. Pastaj lyva buzët, mjekrën dhe duart me pluhur karboni dhe u shtriva në shtrat. Gjumi, të cilit nuk i rezistojmë dot, më zuri i pasuar shpejt në një zgjimë rënqethës. Nuk isha bërë as një lëvizje gjatë natës. Rrobat e mia nuk ishin as një shenjë. U sula drejt tavolinës. Copat që mbështillnin shishet nuk ishin as një njollë. Zgjidha spangot duke u dridhur nga frika. I gjithë uji ishte pirë. I gjithë qumshti ishte pirë. O, Zot i madhë! Unë isha për një herë për Paris. 12 korrik. Paris. Pra, kisha humbur arsyen në ditët e shkuara. Duhet të isha prej e imaginatës apo somnambul, apo të kisha psuar një ndër ato pasoja të pashpjegueshme, por të dukshme, që quhen
sugestionime. Si do qoft. Në mjaftuan 24 orë në Paris dhe e mora veten përsëri. Dje, pas disa ekskursioneve e vizitave që ma kthjelluan shpirtin e mendjen, duke më sjell në shpirt një tjetër atmosferë, e mbylla ditën në teatrin francez. Po jepe një shfaqje e Alexandre Dumas, Biri. Dhe ajo atmosfere gjallë dhe e shëndosh e plotësuan shërimin tim. Sigurisht, vetmia është rrezikshme për ata të cilve u punon mendja. Kemi nevojë të kemi pranë njerëz që mendojnë e flasin. Kur mbetemi vetëm për shumë kohë, boshllëkun e populloj me fantazma. Hyra në hotel nga bulevardi plot gëzim. Kur isha mes turmës, mendoja, jo pa ironi, për frikat e mia, supozimet e javës së shkuar, sepse kisha besuar, po, kisha besuar, si një qenie e padukshme banonte në të njëjtën çati me mua. Sa e dobët që është koka jonë, e sa shpejt përhumbet, kur na ndodh në një gjë pakuptueshme. Në vend që ta mbyllim çështjen me fjalët e thjeshta, nuk e kuptoj pse sari ta kap domethënien e kësaj gjëje. Për një herësh, përfytyroj mistere të tmerrshme e fuqi të mbinatyrshme. 14 korrik. Festa e Republikës. Dola të shëtis në për rrugët e qytetit. Fishek zaret edhe flamujt më zbaviten si të isha femi. E prasht shumë naive të jesh i gëzuar në një ditë të caktuar si fest nga qeveria. Populli është një turm budallaqe, nga njëherë marrëzisht e durueshme, nga njëherë e gërsisht rebele. I thuhet, zbavitu, e populli zbavitet. I thuhet, shkoj lufto me fqinjin, e ai shkon të luftoj. I thuhet, voto për Perandorin, ai voton për Perandorin. Pastaj i thua, voto për Republikën, e ai voton për Republikën. Edhe ata që e drejtojnë, janë po aqë budalen, por në vend që të binden njerëzve, u binden parimeve që s'mund të jenë ndryshe vetëse falso e shterp për vetë faktin se në këtë bot nuk je i sigurt për asgjë, sepse edhe drita është një iluzion, sepse edhe tingulli është iluzion. 16 korrik. Dje kam parë gjëra që më kanë turbulluar shumë. Isha për darkë te kushërira ime, Madame Sable, burri së cilës komandon në regjimentin e 76 të gjuajtësve në Limoges. Me mua ndodheshin aty edhe dy gra të reja, njëra nga të cilat është e martuar me një mjek, doktor Para, që merret me sëmundjet nervore dhe rezultatet e jashtëzakonshme që prodhojnë mbi ta eksperimentet e hipnozës edhe sugestionimit. Doktori na tregoi gjëri gjatë, rezultatet e nxjerra nga disa studiues anglez edhe nga mjekët e shkollës së Nemsit. Faktet që ekspozoi ai më duken aq të çuditshme sa që deklarova se nuk besoja as pak në to. Ne, pohoi ai, jemi duke zbuluar një ndër sekretet më të mëdha të natyrës. Do me thënë, një ndër sekretet më të mëdha në këtë tokë, sepse atje lartë, me siguri ka edhe më rëndësi se këtu. Që kur njeriu ka filluar të mendoj, që kur ka filluar t'i thoj e t'i shkruaj mendimet e tia, ndjehet i prekur nga mistere që shqisat e ti nuk arrin t'i zbërthejnë e t'i kuptojnë, edhe pse përpiqet me gjithë fuqin e inteligjencës e ti. Kur inteligjenca e tij ishte akoma në stadin rudimental, fiksimi për këto fenomene ishte bërë i frikshëm deri në marrëzi. Këtu linden edhe besimet popullore mbi fenomenet e mbinatyrshëm, mbi shpirtrat, zanat, xhuxhët, fantazmat, deri edhe legjendat për Zotin, sepse konceptet tona të krijuesit punëtor, nga cili do besim që të kenë ardhur, janë shpikjet më mediokre, më të papranushme,
të dalë nga truri i këtyre krijesave të friksuara. Ska gjë më të vërtet se fraza e Volterit. Zoti e ka bërë njeriu si pas shëmbulltyrës së tij, por edhe njeriu nuk e ka lënë gjë mangut. Por prej pak më shumë se një shekulli, duket sikur po shfaqet një gjë e re. Mesmer dhe disa të tjerë në futen papritur në një rrugë të re. Kjo prej 4-5 vitesh, edhe mbi të gjitha me rezultate që të habisin. Kushërira ime, edhe ajo, mos besuese, vinte buzën në gaz. Atëhere, doktor Para, i tha, a dëshironi t'ju vë në gjumë zonjë? Po, sigurisht. Ajo ullë në poltron dhe aji jam gulli sytë. Unë ndjeva i turbulluar, zemra më rrihte fort, gryka më shtrëngonte. Shikoja tek rëndoheshim sytë e Madame Sable, goja po i kontraktohej, gjoksi i dihaste, pas 10 minutash, thjeti në gjumë hipnotik. Vendosuni pasaj, tha mjeku. Ula pasaj. Ai i voli në dorë një kartë vizitë dhe i tha, kjo është një pasqyrë. Çfarë shikoni në të? Ajo u përgjeq. Shoh kushëririn tim. Çfarë po bën tani? Po përdredh mustaqet. Po tani. Nxori nga xhepi një fotografi. Çfarë fotografie? Të tijen. Ishte vërtet. Atë fotografi ma dhanë po atë mbrëmje në hotel. Si është në atë fotografi? Qëndronë në këmë me kapelën në dorë. Pra, ajo shikonte në atë kartë vizit të bardhë si të ishte duke dështruar në pasqyrë. Vajzat të friksuara filluan të thonë, mjaft, mjaft, mjaft! Doktori e urdhëroi. Nesër do të zgjoheni në orën 8. Pastaj do të shkoni të kushëriri juaj në hotel dhe do t'i luteni t'ju jap 5.000 franga që ju kërkon burri juaj e që do t'ju kërkoj t'ja ktheni në udhëtimin e tij të ardhshëm. Pastaj e zgjoj nga hipnoza. Kur hyra në hotel, mendova edhe një herë për atë seancë interesante edhe me pushtuan dyshimet. Sigurisht, jo për kushërirën time që e kisha si motor që në famiri, por mi në një truk të mundshëm të doktorit. Mos vallë, shihte në dorë në një pasqyrë që ja tregonte grua se përgjumur bashkë me kartë vizitën? Prestigjatorët profesionist i bëjnë këto gjëra. Pastaj u shtriva dhe fjeta. Sot në mëngjes, aty nga ora 8:30, më zgjoj shërbetori që më tha, ka ardhur Madame Sable dhe kërkon të flasë me ju. U vesha shpet e shpet dhe e prita. Ajo shumë e turbulluar me sytë përdhe, edhe pa e ngritur velën, më tha, i dashur kushëri, më duhet ju kërkoj një nder të madhë. Çfar kushërir? Nuk e kam të lehtë ju a them, por s'kam si bëjnë ndryshe. Kam nevoj, absolutisht nevoj, për 5.000 franga. Mos u tallni me mua. Po, unë, ose më mirë im shoq, më ka kërkuar t'ja gjej. U habita aq shumë, sa fillova të bëlbëzoj. Po pyesja veten, se mos ajo po tallej me mua bashkë me doktor Para, nëse kjo nuk ishte gjë tjetër vetë se një farse përgatitur dhe interpretuar po aq mirë. Por, të këshihja me vëmendje, gjithë dyshimet e mia më shtukë. Në fakt, dridhej nga ankthi. A që vështirë ishte për të, edhe kjo i dukej edhe nga ngashërimet që e mbytën. E dija se ishte shumë e pasur, ndaj dhe insistova. Si ka mundësi? Burri juaj
nuk paska pesmi franga? Mendojeni mirë. A jeni me të vërtet e sigurt se ju ka dërguar ai? Hezitoj për disa sekonda si të bënte një sforco të madhe për të kujtuar, pastaj u përgjigj. Po, jam e sigurt. Ju ka shkruar? Përsëri hezitoj. Po imagjinoja mundimin e saj për ta kujtuar. Ajo nuk e dinte. Ajo dinte vetëm se i duhej të më kërkonte borxh 5.000 franga për burrin e saj. Ndaj edhe guxoj të gënjente. Po, më ka shkruar. Kur? Ju nuk më thate asgjë dje. E mora sot në mëngjes letrën e ti. A mund të ma tregoni? Jo, kishte gjëra shumë intime brenda, shumë personale, un e dogja. Atëhere, do me thëmë se buri juaj është në borxhe? Ajo hezitoj përsëri, pastaj murmuriti. Nuk e di, i thash ashpër. Problemi është se nuk kam 5.000 franga në këtë moment, e dashur kushërir. Ajo lëshoj një britmë plot vuajtje. Oh, ju përgjërohem, si kur ta dinit se sa po vuaj, mua më duhen sot. Pata mshirë për ta. Do t'ju agjej shpejt, ju betohem. Ajo thiri. Oh, faleminderit, sa i mirë që jeni. Atëhere e pyeta. A e mbani mend atë që ndodhi mbrëm në shtëpin tuaj? Po. A ju kujtoj që doktor para ju vuri në gjumë? Po. E pra, a i ju urdhëroj të vini të kune të më kërkoni 5.000 franga dhe në këto qaste, ju jeni duke ju bindur sugestionimeve të ti. A ju mendoj disa sekonda dhe më tha. Po, është im shoqë që mi kërkon. U mundova ta bind për një orë të tërë, por nuk ja dola. Kur u largua, vrapova tek doktori. Ishte duke dalë nga shtëpia, më dëgjoj dhe vuri buzën në gaz. Pastaj tha, po tani, a besoni? Po, është e pashmangshme. Le të shkojmë tek kushërira juaj, më tha. Ajo ishte duke u kotur në një poltron e drobitur nga lodhja. Mjeku ja kapi dorën, e shikoj në sy me dorën në lartësinë e syve të saj, që ajo i mbylli sërish në pushtetin e pa përbalushëm të asaj force magnetike, kur e zuri gjumi, ju drejtua. Burri juaj nuk ka më nevoj për 5.000 frangat. Tani, do të haroni që i jeni lutur kushëriri tuaj për t'ju adhën hua, edhe po t'ju flasë për këtë, ju nuk do t'a kuptoni. Pastaj e zgjoj. Nxorra nga xhepi një portofol. Ja te ke keni kushërire dashur, atë që më kërkuat sot në mëngjes. Ajo u habit aq shumë, sa nuk guxova të insistoj. U përpoqja t'ja freskoj kujtesën, por ajo mohoi më fort, kujtonte se isha un ai që po tallej me të, e gati sa nuk mu zemërua. Kur u ktheva në shtëpi, nuk munda të ha as drek. Aq shumë turbulloi kjo ndodhi. 19 korik. Shumë nga njerëzit të cilve ju a kam treguar këtë aventurë janë tallur me mua. Nuk di çfarë të mendoj. Po të fliste urtësia, do të thoshte. Është mundur? 21 korik. Kam qenë për drek në Buzhival. Pastaj e kalova mbrëmjen në vallet e lundërtarve. Sigurisht, gjithçka varet nga vendet dhe nga ambientet. Të besosh në gjërat e minatyrshme në ishullin Grenouillet, do të ishte kulmi marrëzis. Por në majën e Mont Saint-Michel, apo në Indi, ne psojmë ndikimin e gjithçkaje na rrethon. Do të kthehem në shtëpi javën që vjen. 30 korik.
Dje u ktheva në shtëpi. Gjithçka në rregull. Dy gusht. Asnjë të re. Bën një kohë fantastike.